Mirëmbrëma shikues të nderuar. Situata pas vërshimeve në Pej, dëmet dhe faktorët që po ndikojnë në këto fatkeqësi do të jetë temë qendrore magazinës së sonte me lajmet e fundit. Kolegu Ahmet Maholli gjendet në Pej dhe nga atje do të na sjellë informacione të reja për dëmet e shkaktuara. Do të bisedoj me qytetarët dhe me zyrtarët komunal, kurse në studio do të flasim me njohësin e emergjencave Tahir Ahmeti. Edhe zhvillimet e tjera të ditës dhe rubrikat e rregullta janë pjesë e këtij edicioni, por fillimisht ju sjellim kryetitujt. Lirohen 3 zyrtarët policorë të Kosovës të kidnapuar 13 ditë më parë nga forcat serbe. Reagojnë liderët shtetëror. Kryediplomati evropian Borrell paralajmëron masa nëse nuk shpallen zgjedhjet e jashtëzakonshme në veri. Alianca me Shtetet e Bashkuara vazhdo të mbetet eksistenciale, ka thënë presidenti Osmani pas takimit me guvernatorin amerikane, me të cilin edhe kanë ripërtrirë marrëveshjen e binjakëzimit me shtetin e Ajovës. Peja, cila sot ishte në ditëzije, u ka dhënë lamtumirën e fundit nënës me dëbirin e saj, të cilët humben jetën në vërshimet e parmbrëmshme. Serbia i ka liruar në procedur të regull 3 zyrtarët policor të Kosovës që orën byen në baret të Leposavicit. Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustaf Shemi kanë arritur në Kosovë për mes pikës kufitare në Merdare, por që gjykata në Kraljevu ka konfirmuar akt akuzën, gjë që institucionet e Kosovës për shojnë si orvatje të Serbisë për të mbuluar agresionin policore ushtarak brenda teritorit të Republikës Kosovës. Kidnapimi i tyre kishte nxitur reagimet shumta nga faktori vendore ndërkombëtar, të cilët kishin kërkuar lirimin e mënjëhershëm dhe pa kushte të policëve. Pas 13 ditësh lirohen 3 policë të rëmbyer që po mbaheshin në Kralev të Serbisë nga e po njëjta gjykatë e këtij vendi. Më 14 qershor, Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustaf Shemi u rëmbyen nga forcat serbe brenda territorit të Republikës së Kosovës. Arrestimi i tyre kishte nxitur reagime të shumta nga faktori vendore ndërkombëtar, të cilët kishin kërkuar lirimin e menjëhershëm dhe pa kushte të policëve. Tek pas 2 javësh mbajtjeje, ata arritën në pikë kalimin kufitar me Serbinë në Merdar. Ata u pritën nga kolegët e tyre. Për lirimin e policëve ka reaguar presidenti Vjosa Osmani. Ajo falenderoi Shtetet e Bashkuara të Amerikës për lirimin e policëve. Shpreh falënderimet e përzemërta për gjithë punën që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për lirimin e 3 policëve të Republikës së Kosovës, të cilët po mbaheshin të kidnapuar pas aktit të agresionit që Serbia kishte kryer ndaj Republikës së Kosovës. Në një postim në Twitter, kryeministri Kurti u shprej gëzuar për lirimin e policëve, por se tha se lirimi tyre nuk mjafton, pa një qërtim për shtetin serb. Konfirmojmë se 3 policë të rëmbyer janë liruar, edhe pse jemi të gëzuar që ata kthehen në familjet e tyre. Ky rëmbim konsiston në një shkelje të rëndë të drejtave të njerëzit dhe duhet qortuar. Agresioni serb duhet të mbajë përgjegjësi. Lirimi i 3 policëve nga mbajtja arbitrare në Serbi me gjithse mjaft i vonuar. Është lajm i mirë për familjet e tyre dhe për qytetarët të shtetit ton, ka thënë kryetari PDG-s Memli Krasniqi, duke falendëruar miq ndërkombëtar për angazhimin gjatë gjithë këtij procesi. Krasniqi tha se tani është rradha për shtensionimin e situatës në pjesën veriore të vendit dhe për rikthimin e normalitetit atje. Kryetari AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se lirimi i 3 policëve të Kosovës është lajm i mirë, por ai ka thënë se presidenti i Serbisë as kryeministri i Kosovës nuk mund të ikin përgjegjësisë së tyre, e cila çojnë rrëmbimin e policëve dhe mbajtjen e tyre në paraburgim pas një faji për më shumë se 10 ditë. Lirimin e policëve ka përshëndetur edhe presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Begaj ka uruar kthim sa më të shpejtë efektiv të palëve në trojezën e dialogut dhe zbatimin e marrëveshjes së dakorduar në Bruksel dhe Ohër. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama pas lirimit të 3 policëve ka thënë se kthimi i tyre është lajm i vonuar, por siç tha ai, gjithsesi lajm shumë i mirë. Ai ka potencuar që forca e arsyes fitojnë mbi arsyen e forcës. Uroj që me forcën e arsyes të nisë menjëherë shpërkallëzimi shumë pritur nga të gjithë dhe të zgjidhim më tej edhe nyjat e procesit të normalizimit përfundimtar mes Kosovës dhe Serbisë, ka thënë Rama. 3 policët të rëmbyer nga Serbia i ka atakuar pas kthimit në Prishtinë ministri i Brendshëm Xhelal Sveçla. Që të 3 zyrtarëve policor në seancën e sotme gjyqësore në Kralevu është konfirmuar akt akuza dhe janë liruar me procedurë të rregullt që kanë nënkupton se ndaj tyre do të vijojnë thirrjet dhe përndjekjet nga Serbia.
Gjendja tyre shëndetësore fizike është relativisht e mirë, por me vullnet të fortë dhe kuraj për të vazhduar detyrën e mbrojtjes të kushtetutshmërisë dhe liçmërisë, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Brendshme. Ministri Sfeçla po ashtu shprehu mbështetjen e të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës, duke theksuar përkushtimin që ky rast i paprecedenti i Serbisë të mos kaloj pa përgjegjësi. Ky rast i montuar ndaj pjesëtarëve të policisë duhet të mbyllet pa kushte dhe në tërësi. Serbia duhet të gjykohet për agresionin e saj, ka theksuar ministri Sfeçla. Zëvendës kryeministri Besnik Bislimi ka deklaruar se përveç që nxiti tensionet të rrezikshme për 2 javë rresht me urdhërin për rrëmbimin e policëve shqiptar brenda territorit të Kosovës, Vučić vazhdon edhe tutje talljen si me popullin e tij, me nocionin e sundimit të ligjit brenda Serbisë, me sigurinë e rajonit dhe me gjithë faktorin ndërkombëtar. Fokusi te lirimi i pakushtit tre policëve të rrëmbyer është përpjekje e lodh për të ikur boshtjet e diskutimit. E ky është tek fakti që forcat speciale antiterror të Serbisë janë futur jo vetëm në zonën neutrale, por edhe brenda territorit të Kosovës, me shumë gjas për ndonjë aktivitet tjetër subverziv, por që ka përfunduar me rrëmbimin e tre policëve kufitar. Implikimet si për sigurinë nacionale dhe ato rajonale, ashtu edhe për misionin e KFOR-it në Kosovë, do duhet të ishin tema vetme adresuar. Kjo mund dhe nuk guxon asesi të kamuflohet me lirimin e rrejshëm dhe mediatik të policëve të rrëmbyer, ka shkruar ndër të tjera Bislimi. Për tensionet në Kosovë dhe shtensionimin e mënjëhershëm ka folur pas ditën e sotme krye diplomati evropian Borrell, teksa ka raportuar para ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian. Çështja e raportit mes Kosovës dhe Serbisë ju kam bërë njoftim kryeministrave të Kurti dhe Vučić. E dini që kemi pasur takim me ta në javën e kaluar për të gjetur zgjidhje, për të gjetur një rrugë të balansuar, por fatkeqësisht takimet nuk patën ndonjë rezultat të menjëhershëm. Shtetet anëtare, po theksa edhe njëherë, kanë theksuar shqetësimet e tyre të forta lidhur me tensionet në veriun e Kosovës, dhe kanë theksuar rëndësinë e që palët kanë për të deeskaluar. Pra, dhe për të zbatuar atë që kemi hedhur në letër në letrën tonë në qershor. Dhe për kërkesën tonë për lirimin e policëve të mbajtur që mbahen në Serbi. Të ndërmerren masa të nevojshme në mënyrë që të përforcohet dialogu për normalizim dhe për perspektive evropiane. Më lejoni të theksoj edhe njerë që zgjedhjet duhet të organizohen në 4 komunat në veri me pjesëmarrjen e pakushtzuar, pra me pjesëmarrjen e domosdoshme të serbëve të veriut, dhe palët duhet të tregojnë gatishmëri për të zbatuar këtë aspekt, këtë çështje. Shtetet anëtare janë të gatshme për të marrë masa të tjera më të tutjeshme nëse nuk shihet progres. Dhe kanë theksuar se për anëtarët e ardhshëm të Bashkimit Evropian, ne presim sjellje evropiane. Në ditët në vijim, ne do të vazhdojmë kontaktet me të dy palët, por shtetet anëtare janë të gatshme të jenë aktive dhe të mbështesin punën tonë. Kosova dhe shteti Ajovës e kanë ripërtrirë sot marrëveshjen e bashkëpunimit mes vendeve si Motra apo marrëveshjen e binjakëzimit. Pas në shkrimit të marrëveshjes nga presidenti Osmani dhe guvernatori amerikan Reynolds, u tha se kjo marrëveshje do të luajë rol jetik në zhvillimin e bashkëpunimit në fusha të ndryshme të interesit të ndërsjellë. Presidentja e Republikës Vjosa Osmani e ka pritur me ndërime të larta guvernatorin e shtetit Ajovës Kim Reynolds, e cila po qëndron për vizitë në Kosovë. Në këtë takim, Osmani e Reynolds diskutuan për raportet dy palëshe për gjatë viteve ndërmjet Kosovës dhe Ajovës. Të dyja vendet të kujdesen që marrëdhëniet e tyre të fuqishme prej kohësh të vazhdojnë përmes nënshkrimit të marrëveshjes së shteteve si Motra. Këtu presidenti Osmani tha se marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe SHBA-s janë të rënjosura në vlera të përbashkëta për demokraci, sundim të ligjit, paqe e siguri, dhe se për Kosovën alianca me SHBA-n vazhdon të mbetet eksistenciale. Marrëdhëniet bilaterale ndërmjet Kosovës dhe shteteve të bashkuara
janë të rënjosura në vlerat të përbashkëta dhe në angazhimin ton për demokraci, sundim të ligjit, si dhe për paqe, siguri dhe stabilitet të qëndrueshëm në vend e rajon. Vendosmëria e aleatëve tan amerikan për kauzën e Kosovës ka qenë e domosdoshme në rrugtimin ton drejt lirisë, pavarësisë e shtetëndërtimit dhe sot në përpjekjet tona të çdo ditshme për rritje ekonomike si dhe për antarësim në institucionet euroatlantike. Tutje presidentja tha se kjo marrëveshje do të luajë rol jetik në zhvillimin e bashkëpunimit në fusha të ndryshme të interesit të ndërsjell, si dhe do të krijojë instrumente për koordinim të shtuar mes dy vendeve edhe në fushën e mbrojtjes, si në bashkëpunimin esencial ndërmjet FSK-s dhe gardës kombëtare të Ajovës. Guvernatorja Reynolds falendroi institucionet kosovare për mikpritjen, tha se kjo marrëveshje do t'i bashkojë edhe më shumë dy vendet si dhe do të vendos themelet për bashkëpunim mes tyre në 10-vjeçarin e ardhshëm. Në vitin 2021 mora pjesë në një dërgim të antarëve të gardës së Ajovës në Kuvajt, në të cilën kishte 5 kosovarë, çfarë dëshmie jashtëzakonshme për trajektorën për shtetin tuaj. Ripërtria për shtetë si motër na bashkon edhe më tej, është frytëdhënëse dhe besoj se ditët më të mira do të vinë këtu. Guvernatorja Reynolds u prit në takim edhe nga krye parlamentari Glau Konjufca. Gjatë këtij takimi, Konjufca tha se Kosova ka para vetës procese të rëndësishme drejt integrimeve euroatlantike dhe antarësimit në mekanizma e organizata ndërkombëtare, dhe se në të gjitha këto procese presin vazhdimin e mbështetjes së fuqishme të Shteteve të Bashkuara dhe të gjithë partnerëve. Ndërku Reynolds po ashtu është takuar me ministren e punëve të jashtme Donika Gorvalla, edhe në këtë takim u vlerësua lart bashkëpunimi dhe thellimi më tej i marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Ajovës. Kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar në mbrëmjen një bisedë telefonike me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken. Sipas komunikatës së qeverisë, kryeministri Kurti e falenderoi sekretarin Blinken për mbështetjen e vazhdueshme të gjithanshme të SBA-ve për Republikën e Kosovës, si dhe informoi atë për të arriturat e Kosovës në fushat e ekonomisë, demokracisë dhe sundimit të ligjit. U diskutua për dialogun me zyren e përfaqësuesit të lartë të BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Joseph Borrell, për deeskalim dhe normalizim, me që rast kryeministri Kurti e njoftoi sekretarin Blinken për takimin bilateral të sajnë të se javës e kaluar, që nuk u bë dhe trilateral për shkak të mosgatishmërisë së presidentit të Serbisë. Kryeministri Kurti dhe sekretari Blinken bashkëbiseduan për gjendjen në katër komunat veriore të Kosovës, për zgjedhjet e reja që duhen paraprirë nga sundimi i ligjit, për ekstremistët e dhunshëm që sulmuan ushtarët e KFOR-it, policinë e Kosovës, gazetarët, për nënkryetaren serbe në Leposavić Zveçan e Verit Mitrovicës, për konfiskimin e armatimit e municionit të shumë në një vetur me targa të Beogradit, për nevojën për zbatim të plot të sekuencuar drejti pa kushte të marrëveshjes bazike të Brukselit, si dhe për lirimin e tre zyrtarëve policorë të Kosovës të rëmbyer nga Serbia në Leposavić, por pasi që atyre ju ngrit akt akuza e për çfarë departamenti i shtetit amerikan i pari kërkoi lirimin e mënjeshëm e pa kushte, thuhet në komunikatën e zyrës së kryeministrit. E në Londër, kryeministri Kurti u takua sot me kryetaren e Komitetit për punë të jashtme në Parlamentin e Mbretërisë së Bashkuar, Alicia Kearns. Me deputetën Kearns, kryeministri Kurti diskutoi për qeverisjen, progresin në vend dhe marrëdhënie dypalëshe. Vëmendjet e veçantë ju dha zhvillimeve të fundit në katër komunat veriore në Kosovë dhe sulmeve të organizuar nga grupe kriminale ndaj policisë, KFOR-it dhe gazetarëve, si dhe përfshirjen aktive të Serbisë në tensionimin e situatës deri tek rëmbimi i tre policëve të Kosovës brenda territorit të Republikës, për të cilët Serbia duhet të mbahet përgjegjëse, ndonse ata u liruan sot gjatë ditës, thuhet në njoftimin e qeverisë. Gjatë ditës së parë të qëndrimit në Mbretërinë e Bashkuar, kryeministri i Kosovës Albin Kurti në Parlamentin Britanik takoi edhe deputet të grupeve parlamentare të Mbretërisë së Bashkuar. Peja, e cila sot ishte në ditë zije, u ka dhënë lamtumirin e fundit nënës me dëbirin e saj, të cilët humben jetën në vërshimet e parëmbrëmshme. Me dhimbje të mëdha, qindra qytetarë nga Peja dhe Kosova u a dhënë lamtumirin e fundit 5-vjeçarit dhe nënës e tij, të cilët humben jetën mbrëmjen e së shtunës gjatë vëshimeve që përmbyten qytetin e Pejës. Me këtë rast, në emër të presidentit së Kosovës, kolonel Seferi Sufi tha se humbja e fëmijës 5-vjeçar dhe nënës e tij na ka tronditur të gjithëve, nda jemi këtu për të ndarë këtë dhimbje të madhe. Dhimbja për humbjen e jetës së një fëmije është gjithëherë e stërmuar.
por kur ajo shoshrohet edhe me vdekjen e së nënës, shëndrohet në tragedi. Jo vetëm për familje, por për gjithë kombë. Në këto momente të vështira për të gjithë ju, qëndroj me gjithë shpirt, pranë familjarëve, miqve dhe gjithë qytetarëve të pesë e të gjithë Kosovës. Jo vetëm komuna jonë, po gjithë andej jemi me familjen Ademaj. Lutemi që t'jenë prej dëshmorëve. Është koha unitetit, është koha solidaritetit dhe lutjeve. Prandaj le të jemi gjithë me lutjet tona të sinqerta pranë familjes Ademi, le të jemi solidar dhe unik t'i kalojmë këto ditë të vështira që jemi duke ballafaquar. Mirsada, 26 vjeqare dhe djali i saj Dioni janë dy viktima që humben jetën tragikisht në mbrëmjen e 26 qershorit gjatë bëshimeve në Pej. Në vazhdim shikues të nderuar, do të ndjekim një kronik përmbledhëse me ngjarjet e ditës që kolegja Dona Podvorica gjatë gjithë ditës ka qëndruar në Pej dhe do na sjell edhe rëfimet e dëshmitarëve dhe gjithë qytetarëve të cilët kanë mësuar dëme nga vërshimet e fundit në Pej. Peja në dy ditët e fundit u godit nga një fatkeqësi natyrore. Tri lagjet e saj u përfshin rëmbyeshëm nga shiu. Vërshimet e shëndruan shtëpinë e Luan Muriqit në lagjen Gjemalkada në një vend të pabanueshëm. Ai ka zhvendosur gruan me tre fëmijë të tij tek të afërmit duke pritur ndihmën e shtetit. Familjen i kam qenë te motra e shoqes, si kam qenë për mostrausë. S'ke as shumë ne këtu as çësh me banu. Sa shumë shtëpi e vjetër, shumë shtëpi e dëmtuar dhe plus uji ka imrana ka dëmtuar, do të thonë totalisht kretë ka dëmtuar. Në gjendje të vështirë janë edhe familjet në lagjen Fidanishte. U i ka qenë dhe konet. Sa ki kryta, për shë kështë atë vizidi, qa që ka qenë ujë. Me nxemje qëndrore me gjitha. Hera parë që po ndodhë kështu katastrofë. Në i pumpa t'i kena këtu me nxirë, po ndodhë letryma. As funksion kur qafi. As jarë fiksat, as policia, as kështë në tim. Në thonë marë me ndimu me këtyr që ka ndodhë. Ndërkohë shtabi emergjent i komunës gjatë gjithë ditës është marrë me dëmet e vërshimeve. Sot janë formuar edhe dy komisione për vlerësimin e dëmeve në shtëpi, biznese dhe në infrastrukturë. Po ne sot kemi marrë shumë telefonata nga gjitha lagjet, si nga shtëpitë private që janë të dëmtuara, po ashtu edhe nga bizneset. Me njerë është kërkuar si të veprojnë, pasi që ata i kanë të shkatruar ato biznese. Që nga nesër komisione do dalin në teren, me pranimin e kërkesave që kanë filluar që sot. Shira të rëmbyeshëm të sështunës mbrëma shkaktuan dëma të mëdha në tri lagje të komunës së Pejës, duke lënë të vdekur një grua me të birin e saj dhe dy të tjerë të lënduar. Dhe shikues të nderuar, do të shkojmë tani në Pej, ashtu siç ju njoftuam në hyrjet e magazinës, atje është kolegu Ahmet Maholli, i cili do të sjellë informacionet e fundit rreth dëmeve të shkaktuara nga vërshimet atje. Ndërkaq në studio tani kemi zotin Tahir Ahmetin, njohës i çështjeve të emergjencave. Mirëserdhet zot Tahir. Do të vijojmë bisedën me ju pasi të përfundojmë me kolegun Ahmet. Ahmet, përshëndetje, do të kalojmë linjën tek ju atje në Pej. Përshëndetje valon për ju dhe teleshikuesit, ne jemi këtu në lagjen Aslan Qeshme në Pej, ku dy ditë më parë, pas shirave të rëmbyeshme, kjo pjesë e qytetit, dhe më thënë kjo lagje dhe disa lagjet e tjera, për shkak të daljes nga shtrati i përroskave këtu, u vërshua kjo pjesë e qytetit, e po ashtu pati edhe dëme në njerëz dhe dëme materiale, dhe më thënë nga shirat e rëmbyeshëm, pati dy humbje jetë, dhe më thënë një nën me fëmijën e saj. Po ashtu, si pasoj e vërshimeve të mëdha, pati edhe dëme në ekonomitë familjare e biznese, e po ashtu edhe në infrastrukturë. Sot shtabi emergjencë i krijuar nga komuna ka dalë në teren për të evidentuar dëmet që janë shkaktuar si pasoj e vërshimeve. Ne tani do të zhvillojmë një bisedë të shkurtër me zëdhënësin e komunës Faik Zekaj. Zotri Zekaj, mirë se erdhët. Mirë se erdhët ju në qytetin e Pejës. Cila është gjendja pas vërshimeve që ndodhen dy natë më parë? Gjendja siç po shihet me dy natë më parë është rregulluar, prapë është e keqe, po çu ka qenë para dy natë tash po duket më mirë.
me rregullimin ose me pastrimin që e kanë bërë edhe kompanitë PES, tu i falënderoj edhe banorët që çdo njëri dje këtu çdo njëri që pasu punu në bar para shtëpisë, domon çato që kanë shumë një mobilizim mas një ngjarje ose mas atij rrebeshit shiu që e kemi pasur mërenda një orë që ka ndodhur. Ka dëmet e konsiderushme, të pak në vashtu raportohet në mediat që ka dëmet e konsiderushme. Cila është gjendja, së fakt, a këni arritur të evidentoni se sa janë dëme edhe cilat janë dëme? Jo, hala nuk kemi arrit, na sot e kemi formu komisionin, ata prej njesër vesh fillojnë me dalë, sepse na sot kemi kërku për i qytetarve që ata më ardhë dhe me bo kërkesa për më ardhë me vlerësu dëmin, dëmi për shirë në qenë të mdoja, na kemi edhe zotime prej qeverisë që kanë mi mbulu edhe kanë mi dalë në ndihmë qytetarëve, sepse komuna nuk i ka mundësit mi mbulu këto dëme. Edhe kështu që tash jemi të prit, po mnej e bo vlerësimin, mi dërgu në ministri të linjes edhe ata me dërgu raportin në qeveri që me kërku me mbulu dëmet. Zotri Zekaj, ka mundësi komuna me ndonjë nga mjetet të ndimoj banorët, dhe me thonë, e këtyre lagjeve të prekura nga vërshimet? Jënë mundësi shumë pakta, dhe nëse na ndimojmë normal që vetëm irritohen me atë vlerë sa ka mundësi komuna, po komuna, qeveria, qytetarit nuk interesan, e rëndësishme që na me bo vlerësimin, komisionin në fakt me bo vlerësimin e mirë dhe qytetarit muri mbërsu për ato që ka i ka shkaktu dëmë, si mbulje komuna, si qeveria, është i njëti bugjet, kthejen prej taksat të qytetarve për dëmet që kanë shkaktu në këtë fatkeci. Dhe më thënë, dëmet janë edhe në ekonomit familjare, në infrastruktur, por edhe në biznese. Ndërka, cila është gjendja e infrastrukturës që ka pësuar nga vërshimet? Nuk e kemi bo alo vlerësimin e soj, ne kemi bo tri komisione, është komisioni që është i mandatum, është me mandat, ata kanë me dalë në ekonomi familjare, është komisioni për në biznese, edhe kemi një komision që ka me dalë për infrastrukturën rrugore, që infrastrukturën e komunës që i thujmë nasi që ka bo, se që ka prish të ajo. Edhe aty për shihet që ka do me të mdoja, për me thonë të drejtën për i rasi që ka ndodhë me fmion edhe me nonën e fmisë, këtu e në domet të mëdhaja, po halo se kemi morë vetën, mi vlerësu edhe mi po atë domet se qka jenë shkaktu. Në di që dikuj kanë shkaktu te për domet të mëdhaja, po jetë njerës dhe nuk këthejnë këtë tjera, të na këthejnë, në rimbursohen, bojnë gjitha domet që jenë shkaktu dhe rritash. Êshtë marrë edhe një iniciativë për themelimin e një fondi për familjen e prekur, dhe me thënë që hun bën jetën, një nën me fëmijën e saj, dhe me tani nësë zgaboj janë mbledhur dikun rrëth 2-13.000 euro. Do të ndihmoj edhe, sa po i përgjigjën edhe qytetarët nga PEA, sepse me sa e di ka posur ma shumë participime nga pjesë tjera të Kosovës. Po sa po i përgjigjën edhe qytetarët e PEA për të ndihmuar në këtë fond, për të ndihmuar këtë familje? Ajo është fond privat edhe na nuk kemi qasë edhe normal që zduhet me po qasë si komuna aty, sepse ajo është komplet fond privat. Nuk e di, nuk mi më thonë kur gjo për atë fond, sepse është privat. Më folë si person, kisha thonë shumë, po si institucion nuk kam që më thonë se është privat. Unë besoj edhe shpresoj që tu kanë mori mbursu shumë shpejt, sa shtu kemi morë zëtime. Kemi pas dy ministra, njoni pushtetit lokal dhe njoni i mbrojtjes, që kemi kontaktu, një natë kemi pas notën e parë kontakt edhe me zavens ministrën e punëve të mbrenshme, edhe besoj që do të rimbursohen të gjitha domet që e në shkaktu. Këtu përshinjë që është një pjesë e biznesit që qenë ka dëmtuar mjaftë? Ka shumë biznesit, ka këtu biznesit të shkupishojmë, ka edhe pjesë biznesit, na ishim aty edhe të këj marketi që ka dome shumë të mdoja, ka edhe pjesë tjera që ka dome të ashtë mështi përmeni me në, se mu i me arru në një dhe mëmë pëse se ka përmeni, po edhe të biznesit ka dome shumë të mdoja. Na duhet spari besoj që me hinte ekonomit familjare të shpijat, sepse një pjesë të tynë nuk kanë asku me nejt, ose ju ka prish kati i parë që kanë pas me kuzhina me krejtën, vetëm në katët e dyta të banu, edhe shumë shpejt duhet me dalë me vlerësim, me dërgune qeveria dhe ata me bo pagesat e këtyne domën që e shkaktu. A mund të marë kohë kjo deri sa të bët rimbursimi i këtyre dëmeve të shkaktuara nga këto vërshime? Në praktik deri tash ka marë kohë, me thonë drejten, ka shku me mujtë të tërë për vërshimet e tjera që kemi pasë, edhe pse ato kanë qenë në bujtësi, po tash të kjo është tjetër rasë, tjetër rëthonë, dhe besoj që duhet mu kry shumë shpejt.
Me sa e pam prej banorve këtu thuhet që tek në vitin 1979, apo 24 vite më parë, ka pasur kësa vërshime. Sa që ndërën kjo, në fakt? Unë për vitin nuk e moj mend. Faktën banorët ashtu e thonë? Po, ashtu e kanë thonë dhe në besoj që është aty, unë nuk e moj mend që ka pasur reshje kashtë mdoja, ju për një ditë, po për një orë. Një reshje kashtë më dhe kashtë i rëmbyshem, unë nuk kom po, as nuk kom dëgju që ka pas në herë deri me tash në këtë kohën time, me këto vjetë e mija, edhe pse s'kam shumë, po që kam dëgju edhe pe tjerve që nuk ka pas rishe matë modhe, tash e kom po. Kemi pas në vërshime matë vogla herë në kalume, janë kalu, po kësi vërshime me këtë shpejtësi, me këtë uj, unë e për vetin nuk kam po. Ka njerë po thëmë shqyqyr që kemi pështu me që ka gjdome, nuk është është e vogl, po shqyqyr që kemi pështu me që ka që për një me o konë një rebesh shumë i ma. Faleminderit, zotë Rizekaj. Faleminderit edhe juve. Tani të ndëruar shikues, ne do të bisedojmë me drejtorin e shërbimeve publike, Agronikqin, me cilin do të bisedojmë rreth dëmeve, dhe me thënë që janë shkaktuar në infrastrukturë edhe një pjesë tjera të qytetit, duke përfshirë edhe lagjën këtu që jemi pra në lagjën Aslan Qeshme. Zotri Nikqi, mirë se erdhe. Faleminderit, mirë se u gjeta. Pam që dëmet janë të konsiderueshme në infrastrukturë, në biznese, edhe në njerëz. Po më intereson të di, pse ka kaq shumë dëme, dhe me thonë, në infrastrukturë? Ka pasur ndonjë problematikë, sepse banorët thanë pak më parë, jashtë kamerave që kemi rastu ku në proskat e qytetit, kanë hedhur gjithë shka dhe ato, e kanë pa mundësu që të ketë një rjedhje normale të shirave, të urave atmosferike. Ka ndodhë kjo? Po si që patë edhe ju vetë domë që në të konsiderushme në infrastrukturë, në biznesë, në shtëpit, kryesisht në këto lagjet e Aslan Qeshme, dhe me thonë bashkisë lokale, me të vërtet ne jemi mundu gjatë këtyre orëve të fundit të identifikojmë gjitha problemet, gjësande të ndryshme kanë hudhur gjatë gjithë kohës qytetarët, ne jemi mundu t'i pastrojmë ato, po duhet të kemë parasysh se atë natë ka qenë një rëbesh e shiu që është e jashtëzakonshme dhe nuk ka ndodhur si mbas të gjithë dhe këtu që janë edhe banorë edhe me të vjetër edhe me të rinj që në mujë me thonë dhe gjarë dhe 70 vite e fundi s'ka ndodhur një shi aq i madhë dhe vëshime aq të mdhaja, edhe besoj që ka qenë thuja pa mundur që ky kanal të përballoj dhe kanal deri te këto vëshime. Sa keni mundur ti vlerësoni dëmet që janë shkaktuar në infrastrukturë? Ne me njëherë, dhe më thonë, kemi aktivizu komisionin për vlerësimin e dëmeve që kemi në kuadër të komunës. Me njëherë kemi formu edhe shtabin e emergjent, krye me kryetarin e komunës. Ne sot kemi pas takime si me shtabin, po ashtu edhe me komisionin vlerësus. Me njëherë jemi dalë në vlerësim dhe i kemi formu dy komisione. Një komision që është për vlerësimin e bizneseve, një komision që është për vlerësimin e shtëpive private. Po ashtu mrenda komunës e kemi edhe inxhinierat që në të bëjnë vlerësimin e dëmeve në infrastrukturë. Po e dim se gjitha këto janë që besoj dhe të janë të riparushme, por humbja dyjetve në këtë lagje për neve ka qenë shukuse dhe jemi me të vërtet prekur edhe ne edhe gjithë qyteti PS-ët ka qenë e zi dhe shëgjerasin edhe erë të ju shprejnë nguslime familjarve. Cila kishtë me qenë kërkesë juaj drejtuar banorve të këtyre lagjeve, duke përfshirë edhe lagjën Aslan Qeshme, që të kenë kujdes në proskat, që lumi herave tjera të mos të danë nga shtrati duke shkaktuar dëme? Po ne, dhe më thonë, gjatë ditës e sotme me kompanitë të mirë bëgjës, duat të ceki, jemi duke përpjek që këto rrugë së parit i bëjmë të kalushme, se i kemi 4 barsi lokale që janë të prekura, në të këtë vëshime është lagja Aslan Qeshme, që e dim që është me prekura, është Gjemal Kada, lagja Shtashtatori dhe Rëkaqeli. Ne jemi duke mundu me këto kompani të bëjmë kanalin funksional dhe jemi duke pastru për shkak se këtu e në të mburë shëra me zhavarë e patë dhe jo totalisht me zhavarë për nga zhavori që është prun nga bjeshke që jenë këtu ofër, nga malet edhe janë të kanë qenë totalisht të mburë shëra dhe të blokuara nga i zhavarë. Ne veç kema rejt dhe rejt dikun që t'i bëjmë këtë kanal funksional. Po aftë njajtë në ku jemi të pënu që edhe rrugë t'jënë kalushme, këtë letësimi për qytetarë që të mund t'i bërë t'i njësëndet e tyre, pas e dim që ata e në gjenit të vështirë. Kështu që i bëjë thire gjithë qytetarëve të nëndimuj neve si komune, që këto kanale sa ma shpejt mund t'i pastrojmë, t'i regulojmë dhe t'i ruajmë. Zëtërinjë që falimderi për kohën. Falimderi dhe nga jo.
Valon, kaq kishim nga kjo linje drejt për drejt këtu në Pejë, domethënë në lagjën Aslan Çeshme, ku dy ditë më parë u vërshua nga uji për shkak këshirave të mëdha, duke shkaktuar dëme edhe në njerëz, edhe në ekonomitë familjare, po ashtu edhe në biznese e infrastrukturë në qytetin e Pejës. Valon? Ahmet, faleminderit shumë juve, gjithë ekipit ton të televizion publik Pejë dhe po ashtu edhe bashkëbiseduesve që i patët sonte në lidhje pra me situatën pas vërshimeve të fundit në Pejë. Dhe se cilët janë faktorët e vërshimeve në fakt dhe pse janë shpeshtuar atë shumë këto fatkeqësi natyrore në vendin tonë, tani do të bisedojmë siç ju njoftuam edhe më herët me zotin Tahir Ahmeti, pranjohës i emergjencave. Zoti Ahmeti, edhe një herë mirë se erdhët, faleminderit shumë për kohën. Mirë se gjetëm. Fakt, cilët janë pra faktorët që ndikuan në vërshimet e fundit në Pejë me atë shitrëmbyeshëm që dikum 30 minuta deri në orat shpejt shkaktu që me rënda pra vdekjen e nënës me të birin e saj 5 vjeçar dhe pashtu dhe dëmet e tjena në ekonomit familjarë dhe biznese. Po, viteve të fundit jemi dëshmitarë që në Kosovë përndodhin vërshimet në masë mjaftë të madhe. Këto vërshime, si i njohim si vërshimet e shpejta të cilat godasin furishëm përfshin zonat të caktuara dhe si të tila shkaktojnë dëmet e konsiderueshme qoftë në fusha bujqësore, qoftë në ekonomi familjare, pastaj në biznese, mund të kontaminojnë ujin, por çka është më keq, mund të rrezikojnë jetën e qytetarëve dhe kemi edhe rastin që ndodhi në Pejë ku fatkeqësisht dy qytetar të Republikës së Kosovës në këtë rast u mbën jetën. Ndër faktorët që ju po theksoni, duhet të theksuar që janë prockat apo mbyllja e prockave apo e lumenjve, e cila bëhet qoftë me lumenjt janë mbyllë qoftë me eksploatimin e pakontrolluar të zhavorit në kohë më të hershme, domthonë uji del nga shtrati, qoftë nga hudhja e mbeturinave nëpër këto procka apo nga qytetarët dhe pastaj ato bllokohen dhe mund të shkaktojnë vërshime. Pra duhet të sigurohet se duhet institucionet e Kosovës së bashku me qytetarët që gjithmonë të jenë të vëdihshëm se hudhja këtyre gjithsesi mund të shkaktojë dëmët e konsiderueshme vetë atyre e në rastet e më të rënda mund të rrezikojë jetën e qytetarëve. Do të thotë tër këto vërshime po vinë jo ad hoc tash për tash, po do të thotë si pasojë e gërmimeve, po them ashtu kushtimir që janë bërë më herët nga... Që nga pas lufta është, janë degraduar lumenjt, pastaj një ndër faktorët është edhe dora njeriu, si se të këmbë nga qytetarët, sepse hudhja mbeturinave është ka këta mjaftë e lashe, se mund të mbyllë qoftë ndonjë urë aty, apo ndonjë prozë, dhe pastaj ujë nuk mund të kalojë në për atë kanal. Gjithashtu, institucionet duhet të bëjnë punën e tyre që të punojnë në regullimin, pastrimin e lumeve, pastaj pastrimin e këtyre prockave, si dhe në për vendet urbane duhet që sa më shumë të pastrohen ujë mbledhësit apo që gjenden në për qytet, sepse edhe ata në masë të madhe janë të mbyllur dhe kështu nuk mund të përballojnë kur kemi shira më të rëmbyshëm. Zotë Tahir, vërshimet zonat urbane ndodhin pra dhe për shkak të infrastrukturës së dobët nën toksore, si që është edhe ujësielësi apo kanalizimi? Po, sigurisht, kjo është një ndër faktorët më të themi edhe kryesorë që ndodhin këto vërshime. Në për vendet urbane, apo në për qytetet e mëdha, këto vërshime ndodhin për shkak të kësaj infrastrukture, sepse në numri i popullatës në qytete është rritur në masë të madhe, ndërsa këtë infrastruktura në toksore ka mbetur e njëjtë. Kështu që sa që kemi shira më të rëmbyshëm, atëherë edhe kemi këse vërshime. Gjithashtu duhet që institucionet të bëjnë edhe kontrollimin edhe gjatë këtyre ndërtimeve tani që bëhen edhe të mëvashme në mënyrë që ato ndërtime të plotësojnë standarde dhe mos të kemi këse probleme në dardhën. Po do të flasim tani edhe për këtë temë cilën veç e filluat të diskutojmë, në fakta do duhet të ishte mësim edhe për institucionet, për gjezi, por edhe për qytetarët rasti fundit e vërshimeve në Pejë. Për rasti fundit duhet të ishte mësim i të gjithë neve, domthonë që nga institucionet, nga qytetarët, nga shoqëria, nga gjithë shoqëria, në mënyrë që të bashkëpunojmë me njëri tjetrin dhe të mundohemi që këto raste mos të kemi, sepse tek e fundit të fatkeqësitë natyrore janë të paparashikueshme dhe se të tilla ne nuk mund t'i parandalojmë. Mirë, po institucionet duhet, dhe sigurisht edhe qytetarët, duhet të bëjnë punën e tyre në mënyrë se nëse kemi këtë fatkeqësi natyrore, atëherë të jemi sa më të përgatitur që të intervenojmë dhe mos të kemi dëme materiale apo edhe të mos të kemi humbje të jetës dhe njerëzve. Sepse fatkeqësi natyrore ndodhin edhe në vendet shumë të zhvilluara, jemi dëshmitarë
që vendi si Gjermania, si një ndër shtetet më të zhvilluara në Evropë, ka pasur vërshime në mëzgabosha në korekte vitit 2021, dhe si në atë ko më shumë se 100 persona kam hunë jetën dhe ka pasur dëmë shumë të mëdha materiale në Gjermani. Nëse e theksua që vërshimet janë fatkeqësi natyrore dhe faktet tilla shpeshherë nuk mund të parashikohen apo dhe parandalohen, megjithatë në këtë rrafsh, a do të duhet të intensifikoj puna e vazhdueshme dhe parandaluese në mënyrë që të paktën pra të paksohet mundësia vërshimeve sa herë që kemi rreshje të mëdha të shiut. Gjithsesi, unë e ceka në fillim se institucionet duhet të kryjnë punën në tyre, domethënë që në mënyrë të vazhdueshme, kontinuale, e të bëjnë pastrimin e këtyre qoftë lumenve, qoftë këtyre prockave, qoftë ujmbledhësve në për zonat urbane. Mirë, po duhet institucionet që të ndërmarrin edhe fushata vetëdijësuese, ndoshta edhe ndëshkuese për gjithë qytetarët, të cilët janë të papërgjegjshëm dhe me hudhin e mbeturinave në për këto vende që i cekëm, bëjnë dëm spari vetes, sepse mund pas vërshime mund të dëmtohen ata vetë dhe sigurisht që edhe rrezikohet jeta e vetë qytetarëve të vendit. Unë më të përdojisha për masave ndëshkuese se sa këto vetëdijësuese, sepse ka kohë që edhe institucionet gjetëse kanë paraqitur, kanë hapur fushata, kanë organizuar tryeza në lidhje me vetëdijësime për këto çështje, megjithatë ato ka asnjë vesh të shurdhur dhe vetmja mënyrë pra është kjo me masa ndëshkuese ndaj gjithë atyre personave pandërgjegjshëm që hundin beturina vende pa vend. Po më thash se to duhet të shkojnë së bashku edhe fushata vetëdijësuese edhe ndëshkuese, sepse edhe qytetarët kur të shohin se këto hudhja mbeturinave në parlament po shkakton me të drejtë të lashe, por çka është më keq, po rrezikon jetën e qytetarëve, atëherë me siguri se ata në një masë do të vetëdijsohen dhe nuk do të hudhin, por edhe nëse kjo vazhdon, atëherë edhe masa ndëshkuese, qoftë me prezencë fizike të organeve në vendet ku mund të ketë kësi hudhje, apo qoftë edhe me ndonjë metodë tjetër vendosin e kamerave të sigurisë, apo ndonjë mënyrë tjetër. A mendoni që në të ardhmen e afërt tash do të intensifikohen këto sankcione, për të mashtu me këto masa ndërshkuese, në mënyrë që mos kemi situata të tilla siç ndodhin pej? Po besoj që tani duhet që të gjithë të organizohemi sa më mirë se është mundur. Kjo duhet të jetë një mësim për gjithë, edhe institucionet, edhe neve qytetarëve, edhe shoqërisë në përgjithësi, që të vetëdijsohemi, që mos të bëjmë kësi qoftë hudhin e mbeturina apo edhe dëmë të tjera, ndërsa institucionet në vazhdimësi, pra në vazhdimësi duhet që të punojnë në përmirësimin e infrastrukturës në vendet urbane, ndërsa në vendet rurale që të pastrojnë lument dhe prockat që janë aty. A janë shkaktare dhe ndërtimet e shumë dhe të objekteve të larta, pa i plotësuar kushtet dhe nevojat urbanistike dhe infrastrukturore që po ndodhin fakt në se cilin qytet tash? Po tani, në fillim e cej ka dhonë se përveç se është në vendet urbane pra është shtuar numri i populatës dhe prandaj edhe mund të kemi vëshime sepse rrjeti ujësisë dhe kanalizimit pothuaj se në shumë vendet kanë mbetur i njëjtë dhe ata pastaj nuk mund të përballojnë këto ujra të rëmbëshëm, gjithsesi që edhe ndërtimet që vijojnë pastaj duhet të kontrollojnë pra shteti, duhet që të bëjë një lloj kontrolli në mënyrë që të di se me çfarë ndërtimi janë duke u bërë, dhe në këtë mënyrë sigurisht që do të paksoheshin edhe këto vëshime. Sepse nuk mund të ndalin krejt, por në një farë forme mund të paksohen qoftë dëmët, qoftë edhe rrezikimin e jetës së njerëzve. Megjithëse pak a shumë e theksuat, po më intereson pak më gjërësisht, a duhet këtë masa strikte në fakt edhe ndaj ndërtuzë dhe kontrolet shpeshta të inspektorve në teren për të parë nëse çdo gjë po realizohet bazuar në biparametrat dhe kushtet e përcaktura me ligj për ndërtimet e larta, përfshi këtu pra edhe në rastet të vërshimeve apo dhe tërmeteve? Sigurisht, po edhe tërmetet si fatkeqësi natyrore dhe vërshimet pra rrezikohen në këtë aspekt që e tha tjo dhe me të vërtet do të ishte shumë e mirësevarë që institucionet të shtojnë kontrolët dhe të jenë shumë më strikte në këtë aspekt. Mbase se këtë edhe të tërmetit edhe njini edhe këto fush që hynë kuadrë këti dikasteri, sa jem të rizikuar si shtet nga tërmetit? Po, shteti Kosovës nuk është në zonë sismike, si thuhet, i rrezikuara atë shumë, mirë po kemi edhe rastet që kanë ndodhur tërmetet edhe tek ne në Gjilan në vitin 2011, kemi pasur një jetë të humbur, mirë po sigurisht që edhe në shtetin e nam në Shqipëri dim se shumë raste
të tërmetëve që kanë ndodhur, gjithsesi që institucionet pra e duhet të jenë të përgatitura për të gjitha fatkeqësitë natyrore, sepse shteti jo domosdoshmërisht mund të ndalë fatkeqësitë natyrore që e cekëm se janë të paparashikueshme, mirë po shteti gjithmonë duhet të jetë i gatshëm që nëse ndodhin ato fatkeqësi nëpër masa më të mëdha, që të intervenojnë në mënyrë të saktë, në mënyrë të plotë dhe në mënyrë efikase. Sa janë të rrezikuara sidomos po e them kryeqytet, shembull zonat ku janë pak më lart, ndërtimet e larta. Po kur e cekëm në fillim se nuk e dim me çfarë infrastrukture qoftë ndërtimi i objekteve, ose nuk e dim se çfarë kontrolli kanë është bërë nga institucionet në ndërtimin e atyre objekteve, atëherë me vërtetë se mund të jemi të rrezikuar, fatmirësisht dimi tash nuk kemi pasur ndonjë tërmet të përmasa ose të mëdha, mirë po gjithsesi që edhe në këtë aspekt duhet të punohet institucionet. Ti paraprihet para sa mendon. Gjithsesi, por siç e thej, ka institucionet gjithmonë të jenë të gatshëm për fatkeqësi natyrore, qoftë për tërmete, qoftë për vërshime, qoftë për zjarre të ndryshme, sepse ato mund të ndodhin në përmasa shumë të mëdha dhe shteti duhet të jetë i përgatitur. Kur jemi të fatkeqësitë natyrore, atë duhet të theksuar se si reagues të parë në gjithmonë në këto fatkeqësi natyrore janë zjarrfikset e Kosovës, policia e Kosovës dhe shërbimet mjekësore emergjente. Po, do të duhet jemi falendërues për gjithë punën që bëjnë edhe zjarrfikset edhe policia që janë në fakt të para që inkuadrohen, megjithatë ende nuk janë plotësuar gjitha kushtet për ta, për punën që bëjnë. Po, sigurisht, ne me qëllim e theksova se reagues të parë janë zjarrfikset policia dhe shërbimet mjekësore emergjente. Kur jemi të zjarrfikset, atë duhet të theksuar se numri zjarrfikset është mjaft i vogël në Kosovë. Domthonë, sipas ligjit për mbrojtje të nga zjarri, numri zjarrfikset do të thuhet që një zjarrfikse të kujdeset për 1500 njerëz prapë në Kosovë, ndërsa tek ne tani parafërsisht dikon 20 zjarrfikse kujdeset për 2500 banorë, që të thotë që kemi mungesë të konsiderueshme të numrit të zjarrfikseve. Gjithashtu edhe mjetet e pajisjet e këtij shërbimi nuk janë as të nivelit ndërkombëtar, kështu që duhet të punohet në këtë aspekt në mënyrë që të investohet më shumë që këta të kenë mjetet e pajisjet, por edhe numri i stafit të rritet në mënyrë që nëse kemi ndonjë fatkeqësi më të madhe, të jenë të gatshëm të intervenojnë dhe të shpëtojnë qoftë mira materiale apo edhe njerëzit nëse janë të rrezikuar. Po më intereson a nuk ka interesim apo institucionet të gjithë se nuk po hapin konkurse sa duhet për të rritur numrin e zjarrfikësve? Po, çështja e marr parasysh pra edhe këto rrethana që po ndodhin tash. Çështja e zjarrfikësve është pak komplekse sepse zjarrfikësit akoma nuk e kanë statusin e tyre të definuar. Domthonë, zjarrfikësit e Kosovës janë punëtorë të Ministrisë së Punëve të Brendshme pra të Agjencionit për Menaxhimin e Emergjencave, ndërsa paguhen nga komunat e Kosovës. Pra duhet një herë që të zgjidhet ky statusi definitivisht, duhet që të kenë një adresë qoftë me centralizim apo me decentralizim, dhe duhet që të shtohet numri i zjarrfikësve, por edhe kjo çështje birokratike, pra domthonë se kanë bërë pa adresë, atëherë kjo ndikon që mos të rritet numri i zjarrfikësve. Të paktën është diskutuar kjo çështje, kjo problematikë. Kjo çështje është duke u diskutuar që një kohë gjatë, mirë, po akoma nuk është gjetur një zgjidhje sepse qeverit janë ndruar, pastaj kanë bërë punën në gjys, kështu që akoma mbetet pezull çështja e statusit të zjarrfikësve, që do të thotë nuk do të zgjidhet të gjitha problemet, por të paktën edhe zjarrfikësit do të kishin një adresë ku do të mund të lajmëroheshin për çdo problem tyre dhe mund të kishim edhe përmirësim të kushteve dhe të tyre, që pastaj është në të mirë të vetë shtetit të Kosovës apo vetë qytetarëve. A janë të njëjtat kushte mendoj edhe në vendet e rajonit apo ballavaçohen zjarrfikësit me problemet ngjashme apo? Po mendoj, parafërsisht në vendet e rajonit janë aty këtu më mirë, në vendet më të zhvilluara pak në Evropë, dim se shteti ja prioritet mjaft të madh, sidomos këtyre shërbimeve emergjente, pra qoftë shërbime mjekësore emergjente, zjarrfikëse, sepse ata me të vërtetë ne kemi parë se shumë herë kur zjarrfikësit intervenojnë në ndonjë, ne quhen edhe si heronj. Mirë pa jo, si të kalen, pastaj harruan edhe këto problemet e tyre dhe nuk merret askush me ta, kështu që do të ishte shumë mirë që shteti të investoj sa më shumë në qoftë në rritjen e numrit të stafit, pra burimin njerëzor të zjarrfikësve, qoftë në mjetet e pajisje, sepse me të vërtetë këta edhe zjarrfikësit që janë
e bëjnë punën mjaft mirë edhe pse janë në numër të pakt. Duhet të theksuar në këtë aspekt se edhe mosha mesatare në është mjaft e vështirë, dikon 35 vjetore e zgjashme të Kosovës. A keni bashkëpunim mjaftueshëm mendoj me këto vende të rajonit qoftë për trajnime, për shkëmbim përvojave? Po edhe kjo do të ishte do duaj mendoj që ka disa trajnime që i bëhen, po duhet të shtohet qoftë duhet të shtohen trajnime edhe brenda në vend, pra duhet të bëhen stimulime të ndryshme, qoftë vëshime, qoftë tërmete të ndryshme, edhe që aty të dijen ku janë ato pengesa dhe aty të dijet problemet që ekzistojnë, ato që mund të përmirësohen, edhe kështu që nëse ndodhë në një fatkeqësi e vërtet me përmasa më të mëdha, atëherë edhe këto institucione të dinë si të përballen me atë fatkeqësi. Pra këto ushtrime duhet të jenë si bazë domosdoshmë për përmirësimin e këtyre aksioneve. Shpresojmë që këto kërkesa, këto shqetësime në lidhje me kushtet e zjarfikësve të adresohen atij ku duhet dhe të merren më seriozisht tani për trajtimin e gjithë kësaj problematike në mënyrë që ata edhe atyre të ofrohen kushtet, sepse po e shohim pra që në kësaj rast ata po janë të parë që po ballafaqohen me këto probleme, me këto fatkeqësi natyrore. Zotë Ameti, falenderoj shumë që sonte ishe në televizionin publik në lajmet e fundit për ta shtjelluar një temë të jetë më rëndësi për qytetarët e vendit. Faleminderit nga ju. Një zyrtari i policisë së Kosovës ka vdekur dhe një tjetër ka marrë lëndime të rënda trupore si pasojë një aksidenti në komunikacion në fshatin Rogoqiç të Kamenicës. Policia ka njoftuar se aksidenti ka ndodhur rreth orës 12:20 e vendi quajtur Te Tyrbja mes veturës së policisë dhe një veture tjetër. Domthon dikon rreth orës 12:20 minuta, policia e Kosovës e ka pranuar një informat për një aksident trafiku që na ka tronditë të gjithëve. Aksidenti ka ndodhur në fshatin Rogoqiç, komuna Kamenicës, në mes të një mjeti, domethënë motociklet katër rrotësh, pronë policisë Kosovës, në të cilin kanë qenë dy zyrtarë policorë. Ata më një herë pas aksidentit janë dërguar në qendrën emergjente këtu në Gjilan, ku fatkeqësisht njëri nga ta, si pasoje e plagëve të marura në aksident, mjeku e ka konstatuar vdekjen e tij, gjërsa zyrtari tjetër me lëndime të rëna pasi ka marrë ndihmën në Gjilan, është dërguar me urgjencë në qendrën klinike universitare në Prishtinë, ku atje dhe është duke vazhduar domthonë në trajtimi apo mjekimi i tij. Një person ka mbetur i plagosur nga të shtënat me armë zjarri në fshatin Zllatar të Prishtinës në orët e mbrëmjes, ndërkohësoj që edhe një person tjetër është lënduar. Sipas policisë, incidenti ka ndodhur rreth orës 18:00. Njëri nga personat dyshohet se është lënduar gjatë përleshjes fizike, ndërsa tjetri dyshohet se me armë zjarri është vetë plagosur. Të dy personat të lënduar janë dërguar për tretman mjekësor. Hetuesit policor në koordinim me prokurorinë po ndërmarrin veprimet hetimore për ndriçimin e plot të rastit, thuhet në njoftimin e policisë. Pak pas kreut të grupit mercenar Wagner edhe presidenti Rus Vladimir Putin ju drejtua kombi duke folur për kryengritjen si pas ditë të dështuar të së shtunës. Сегодня еще раз обращаюсь ко всем гражданам России. Президенти Рус Владимир Путин ир дрейтуар комбит дуке фолюр пер кроингритие на дештуар та мерценорве та групит Вагнер. Си пасти, чеверия русе кандармор та джитха хапа та домоздошен пер та шмонгур джагдери ем бренда Русис. Por, ishte shoqëria ruse, ajo që së tepër më ndikoi në parandalimin e dhunës së madhe. Përderi so i përket fatit të kreut të grupit mercenar Wagner, Evgeni Prigozhin, Putin rikonfirmoi ekzistencën e marveshjes, e cila e lejon Prigozhin të zhvendoset në Bielorusi. Ndërso, so i përket luftëtarve të grupit Wagner, Putin tha se ata, të cilët nuk kanë derdhur gjak rusi, mund të zgjedhin mes nënshkrimit të kontratave me ushtrinë ruse, apo zhvendosjes në Bielorusi, së bashku me kreun e grupit të tyre, Prigozhin. Fjalimi Putin erdhi pak pasi që Prigozhin dërgoi një audio porosi, në të cilën fliste për kryengritjen e dështuar, gjatë së cilës tha se kryengritja nuk ishte drejtuar kundër Putinit apo qeverisë ruse, por kundër atyre që kanë bërë gabime të mëdha gjatë udhëheqjes së luftës në Ukrainë.
Prigozhin gjithashtu tha se prezidenti Bielorus Lukashenko i ka ofruar mënyra në të cilat Wagner do të mund të vazhdon të funksionon në mënyrë legale. Besohet se kjo nënkupton se grupi famkeq mercenar do të vazhdon me operacionet në vendet Afrikane dhe Siri, ku pjestarët e Wagner akuzohen për krime dhe shkelje të shumta të drejtave të njerëzit. Donjeta Sadiku ka bërë edhe një hap tjetër të...